E kam darë mendjen do ta mbyll. Ka marr full mohabeti, lere tani. Hajde se flasim kur të vij aty, hajde. Më fal, hapur është? Po varen nga kjo hyrë, motra. Po kjo hyrë nga dritarja. Po jo, më se s'kam hyrë nga dritarja, se s'kam hyrë për të vjedhur, jo. Për të po ka qenë dera hapur, hapur është, motra. Këtë thuaj. Të lutem, një kafe edhe një ujë pa gaz. Mos u lut fare, motra, se kam për të detyrë këtë punë. Fal. Sa shpejt i sola, më. Yes. Si dy kafe. Po do pije një unë, motra, se nuk më ka bërë lopa. A, do pishtet një kafe. Jo, ti shumë që po pi kafe, po, a ka mundësi ta marrësh të filxhanin dhe ta pishtë të tavolina tjetër, se po pres njerëz. Po njerëz jam dhe unë, motra, që e mund, që të dukem kanarin unë? Ore, pije kafen, diku tjetër, po të thekë... Ja, di që je njeri, mirë, ndaj ula këtu. Të qetësojmë pak, të lutem. Pa, më falja, ke në një problem, se s'po të marrëvesh? A, këshu më mërzit mua. A, unë të mërzit ty, do më thënë tani, e? Kam një halë, ma zhjit do të... Po, jo. Po, ku e di më që halë i ke ty? Tani ma zhjit do të, po, jo, po. Ore, ma thuaj që halë i ke se më basë dhe ta zhjit, ku e di më, po ma thuaj njerë. Do t'alë punë fare. E kam darë më ndje. Vjen njerë jo ke të shmejët e larta, ju nuk kam lekë të tjetëri. Aj salca nua më ngelli në përkëm këtu kotë, së fut një dorë në gjepë, që të më ikut? E më mora vesh. Halet në dhare, paske. Më falë po, nga unë që do? Të futesh në guzhin. Po që dua, gjem një punë aty në top channel, dhe që dua? Ju keni gjitha të punë aty, hi që një të manushin, o për që e mba një njëra të manushin, dhe? Unë top kam lozur një jetë, dhe? Bile me topin e mato grudus, jo top kot. Ore, jenë të rezit? Shko njëra, dhe? A jenë njëra, po... Po fletë për qartë, se jemë rëzitur. Shumë i shka Manushi këshu, Manushi ka top të artë për këtë punë, si u i shka këshu? Top të artë, Manushi. Po miro, i shka ta binja këtë pastaj, për që i mba një atje, ola? Më lërë të flasë, më lërë të flasë, më lërë të flasë, e, morën vesh! Më lërë të flasë, të flasë njërë braqë ja tani. Të flasë njërë tani, po ashtu të marë edhe vlajnë, se e kam pa punë, kanë gjelu rrugëve kotë. Hapse ke vla binja kë? Po jore vlajnë zë janë fare me mua, unë gjana plako, unë gjana plako, po them që është tip seriozi, edhe të bëjmë diçka ndryshe. E kuptova. E po mirë, dëgjoj, e bëjmë kështu. Hajde ndonjë ditë bëjmë ndonjë audicion, edhe nëse ka hapësira, pastaj nëse ka vende, të marr. Fiks fare të protokolli, ha. Po edhe po s'ka vende, hiqni salcano ose kotë mbani aty çe doni. Vi direkt bam bam. Po si u hiq ka salcano, më ka bërë shkollën ai për këtë punë. Si u hiq ka kështu? Se u mërzitet ti këtu. Shkolle, ç'a shkolle ka bërë ai ama në shkollë salcano? Në Cerik 2004 është hapur shkolla, kur e bëri ai shkollën, o vlla. Po zotin marr, vlla. Unë kam bërë 6 vjetë akademi, o motra. Me vërtej ke, ma. Ke bërë akademi ti. Po ti këto thua që ke bërë artët, 6 vjetë. Jo, jo, kam qenë të artët kamarier, 6 vjetë. Vini presorat gjdo ditë, na një këshilë, 6 vjetë reshtë, vetëm t'jesh gdhe mos të mësosho. O, bra që... Bile më ka thënë edhe për diplomë, po s'kam vajtur të amarë, se jam bërë mu ka jetë. Ashtu, ajo, më që do diploma, që do diploma. Më falë të këthyës, mirë, ja erdhe në top. Qa ditë bështi? A, këshu, më mërzit mua. Ja, ma ja, të mërzis. Unë vetëm për të qeshur bëjtë, themo, ba. Me vërte? Gjushja, gjushja, presin sa të vetë unë shpijo, ba. Vetëm meken, themo. Aha, njerë. Do të temi të fort. A, aha, një gjë. Ishte një korqar, po dhe lotarin Amerikane, po nuk i doli, vjetë. Kaq, po? Po kaq, ojtë tani si vjetë, i presin t'i dalin fund të maj tjetra. Ma ngecin fut. Gjo, falemderit shumë për kafen që se piva. Baj këto? Baj, baj. Baj, për të dyja këto kafet, këto ujnë po e marrë. Po Gjemi... Nuk janë falë, se jo, mos i shifa shumë. Po ti do të marrësh me qera, po të pakuash kafen, ove. Po jo, mos... Po jo, ma thuaj troq, po ke për ta... Jo, jo, nuk do marrë lokali me qera, jo, po mbaj, mbaj, pi në një gjë, bli në një gjë për vete, bli në një gjë dhe asaj vajzës që fse kem dhe një shoqe, dhe ja kaqë. Aaaa, këshu më kënaqë mua. A, më kënaqë? Po ku ke qenë, ti këshardhën para ta pje kafin, ku e pi kafin ti njërë, allah? Në fakt, kafin e kam marrë me vete, gjithmonë kur vinë punë, po, gjëma fjallë mira për lokalin tënë, thash po e provoj, po, qa, ti do e mbyllësh. Jo, se mbyllë më punën, unë. Nuk e mbyllë njënë, sa të bitë, sa gjera, këshu, ja prit njënë, se janë, kam sa procedura për të bërë, po. E, po mirë. Më thua jërë tjetër kur të vish pish kafin që të hapë lokalin kur të vish tje, allah, si. Po ti mbaje mora lokalin hapur, se ku i dhjetë se kusht të vjen, tani. Ika unë, punë të barë. Më pafshin, braqë. Miru pafshin, më të rëndë.